Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Futeni këto për bërës në kafen tuaj dhe vetëm pas dë glonkave, barku juaj do të zhduket. Pjesa më e madhe pin kafe në gjdo më nxes pas të nëndimon të zgjohemi, por a e dini sa jo nëndimon edhe për të humbur pesh Studime thonë se ju mund të humbisni dhe i në 7 kg në muaj, thjesht duke shtuar 2 përbërës në kafen tuaj. Tingëllon shumë e lehtë apo jo, dhe e tilë është, receta që do t'ju prezentojmë është shumë efikase në drejtim të humbjes peshës. Madje është edhe e shishme pasi përbërësit që i shtohen Zbusin shien e hidhur të kafes. Përbërsi janë, Tre dhe katërta fil gjam çaj me vaj kokosi. Një luk çaj kanel, një e dyta luk mjalt e cila është opcionale dhe një luk çaj kakao e cila është po ashtu opcionale. Përgatitja. Në një tas të vogël shtoni të gjithë përbërsi dhe trazojni mirë deri sa të kryohet një mas homogene. Hidheni në një shishe qelqe të vogël dhe pas i ftoheni. Gjdo dit shtoni një deri në dy luk të kësaj përzirje në kafen tuaj të mëngjestit, të kësa kjo e fundit është akoma e nëzet. Trazoni për disa sekonda deri sa të shkryhet vaj kokostit, në fund mund të apini si zakonisht. Kafeja është rutina e mëngjesit, e drekës, e darkës. Rutina e pak ko, thua për të gjithë, por përveç se një kafe e mirë, me miqë të mirë, të ndimon të njësë është ditën barë. A ju ju ndimon edhe të shkrini kilogramët e tepërt. Nëse shtoni disa përbërës në kafe, të cilët do t'i të cilët do t'i rendisim në këtë video, do t'ju ndihmojnë të përshpejtoni metabolizmin, të digjni më shumë kalori dhe të digjni i më shpejt. Këta përbërës, si që përmëndëm, janë kanela, vaj e kokosti dhe mjalti. Ju mund t'i shtoni ato në kakao gjithashtu. Kanela është një orë për vetit e saj medicinale. Ajo është e pasur me antioksidantë, dhe ka veti anti-inflamatore të cilat ndimojnë në luftën kunder inflamacioneve dhe infekcioneve në trup. Ajo zdë vogëlon nivelin e sheqerit në gjak, ju bën të ndiheni më të ngopur dhe përshpejton procesin e rënjës në pesh. Kanela përshpejton metabolizmin dhe e kthen sheqerin në energji, duke bërë kështu që të ruhen sa më pak acide indyrore në trup. Shtoni një lukë qaj kanil në kafen tuaj të përdiqme. Vaj kokosi është indyr, por është indyr e shëndechme. Ndërsa shumica e indyrnave përmba një zingjir të gjatë, acide shindyrore, ndërsa vaj kokosit përbëhet po thuese, i gjithi nga zingjir të mesëm, indyre, ndërsa vaj kokosit përbohet, thuaj i gjithi nga zingjir të mesëm, i ndyror që nëzisin metabolizmin në mënyrat të ndryshme. A i përmjërson shëndetin e mëlqis, përmjërson traktin tretës dhe nëzit metabolizmin. Shtoni një lukçaj vaj kokosit në kafe, mjalti, për të mbëlsuar kafen mos përdor një sheqer, por përdor një mjalt. Mjalti ka veti të shumëta medicinale kurative. A i do t'ju ndimoj të bini në peshë shpejt. Për rezultate më të mira, mund të përzini të gjithë elementët së bashku, mjaltin me kanelën dhe bajko kosti dhe të hitni një lukë qaj të përbërjes në kafe. Kur filloni një dietë të re, duhet të merrni ndonjë këshill të thjeshtë për ta bërë atë sa më efektive, apo jo. E po një truk i thjeshtë që supozohet t'ju ndihmoj të humbisni në peshë, ngjalli shumë interes në rrjetet sociale. Kjo ndodhi kur një përdorues i tyre sugjeroi që shtimi i lëngut të limonit në kafe mund të ndihmojë në përshpejtimin e djegjes së yndyrës. Disa nutricionist e hodhën poshtë këtë pretendim, por një dietolog thotë se është e mundur që disa njerëz të shohin ndryshime nga ky kombinim. Edhe pse mendimi juaj parsor, mund të jetë shtimi i lëngut të limonit në kafe të mos jetë diçka e shishme. Këtu do të mësoni shpjegimin që japin dietologët për këtë. Specialistët e shëndetit e din tashmës të lëngu i limonit zvogëlon indeksin glicemik, shkalla në të cilën sheqeri gjakut absorbojt në gjak. Pra, nëse shëqeroni me lëngë limoni, një vakt si salata, peshku apo kafeja, kjo nga dalson shpejtësin me të cilën, organizmi thith karbohidratet nga ushqimet në atë vakt, Kjo do të thotë se sheqernat në gjak nuk do të rriten shpejt dhe kjo stigurisht që është diçka e mirë. Ekspertët këshilojnë që duhet të përdorni të pakten gjusë më lugë e qaj me lëng limoni. Që a i të ketë efekt, por qëfar thonë ekspertët në lidhje me lëngu në limonit, kafen dhe humbje në peshë? Si pas të ekspertëve, efekti lëngu të limonit tek nivellet e sheqerit në gjak, nuk ju ndimon me humbje në peshës, dhe se për e lëngu të limonit dhe kafes, në vetë vete është një qështje e diskutueshme. Si pas tyre mund të jetë e mundur që ky kombinim të zvogëlloj o reksi në një individi, duke quar kështu në humbje të peshës. Qfar nuk duhet të bëni nësë të vendosni, të shtoni lëngë limoni në kafe tuaj për të humbër peshë. Zakonisht, kur filoni të shtoni limonën dhe një ushqim, duhet të shtoni gjithashtu ose krip ose sheqer për të balancuar shien. Por në rastin e një djetë, kafeja juaj nuk duhet të përmbaj sheqer dhe së fundëmi nëse ju pëlqen këj kombinim dhe e shioni, nuk ka as një gjë të keqe ta konsumoni atë. Ja pse duhet të shtoni pak kakao në kafen tuaj. Nëse i përkisni kategorisë që nuk e duron dot, hidhësi natyrale të kafes, së thjesht mund të ambëlsoni atë duke shtuar pak kakao. Jo vetëm për këtë arsye, por shtimi i kakaos mund të ofrojë edhe një sër përfitimesh shëndetësore. Pluri e kakao si shtuar në kafen tuaj për funksionet metabolike dhe ju do t'ju ndimoj gjithashtu të humbisni në pesh. Kakao përmban polifenole, antioksidant natural të cilën ndimojnë në regullimin e metabolizmit dhe trajtimin e inflamacionit kronik. Stë fundmi, studimet kanë treguar se polifenolet që gjende në kakao ndihmojnë kundër plakjes, ndërko që edhe nëzisin funksionimin e mirë të zemrës. Pra, nëse ideja për të hedhur kakao në kafe nuk ju duke mjaftër heqëse, ta një ke arsyet të tjera për të bërë këtë një zakon të mirë filt. Mund të shtoni kakao në kafe në nëzet ose të ftot, dhe pas disa kosh ju do të filoni dhe të vëreni për mirësimet në lidhje me shëndetin tuaj dhe në lidhje me peshën tuaj. Mirë po duhet të dini që këto receta nuk përmtojnë mrekulli për ju, sepse ato ndikojnë në mënyrat të ndryshme në organizmat të ndryshme. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e pat videon në ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. uaj. derit.